Sigurisht, situata e virusit të mijit perëndimor me prezencën edhe në Shqipëri ka sjellë në vëmendje surveillancat për sa i përket menimit të encefaliteve dhe rashit me temperaturë. Meqense është një miksim i shenjave të përbashkëta dhe që paqen tek individet të cilët janë inficuar nga mushkonja e infektuar dhe mund të transmetojnë dhe shenja dhe mund të shfaqin shenjat klinike. Ndërkohë, duhet theksoj që 80% e individëve të cilët mund të infektohen, nuk shfaqin klinik dhe nuk shikohet kjo prezencë në qendrat shëndetësore. Pra, në 80% të rasteve, individët që janë klinikisht apo të shëndetshëm pas sëmundje bashkëshoqëruese, me imunitet të fortë, jo imunitet të deprimuar apo të kompromentuar, sigurisht nuk shfaqin shenja klinike. Po ndërkohë, 20% e rasteve mund të shfaqin simptomatologji të thjeshtë apo të lehtë, të moderuar. Vetëm 1% japin shenja neuroinvazive apo prekje të sistemit nervor qendror, dhe kjo tendencë në rritje është vënë re në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, ku bëhet dhe menaxhimi i rasteve me meningoencefalite. Dhe ndërkohë, sigurisht që ne kemi raportuar 17 raste të konfirmuara, ndërkohë rastet e mundshme, të cilët kanë shenja klinike prezent, por nuk janë konfirmuar ende nga ana laboratorike, sepse diagnoza laboratorike është një kompleksitet i ecurisë edhe të klinikës, por edhe të marrjes së disa mostrave fiziologjike tek individi. Pra, mund të merren 2 mostra apo 3 mostra serologjike për diagnozë molekulare, por edhe për një ELISA IgG-IgM, mund të merret likuori cerebrospinal kur kemi prekje invazive, pra merret lëngu truna shpinor, dhe një mostrë e tretë e katërt mund të jetë mostra urinare, e cila përsëri testohet me anë të biologjisë molekulare. Pra, për rastet e mundshme që i kemi në vlerësim e sipër, por që ndërkohë po vlerësohen dhe nga ana klinike, sigurisht ne do të japim një updatim të situatës, pra një përditësim të situatës, nëse këto raste konfirmohen ose jo, në ditët në vijim.